sepse është i vetëdijshëm që nuk ja dorëzon. Nuk e dorëzon Serbia, sepse edhe prapavija e Serbia e cila ka dorëzuar. Por është i vetëdijshëm. Por e luan dhe sa janë të vetëdijshëm apo sa të ndërgjeshëm janë Çobaja dhe Shebaja, por sa përket do të kujtoja çështje e njohjes, çështje e njohjes, sepse ata kërkon faktisht. Nuk është çështje marrëdhënieve bilaterale apo marrëveshje ekstraduse, sepse po ta bënë një gjatë tillë. Kërkon thjesht ta sjellin tavolinë për të kujtuar sulmin e bankës në një farë mënyre. Ta dëgjojmë pak as drejtin. Edhe ishte akmarrje ndaj dështimit për antarësimin Këshillit të Evropës. Po, është edhe kjo. Është kjo qëllimor dhe është një kartë që kur ti e fitoj me këtë. Do të thotë që atë dështim që mori. Ja ky u kundërpërgjigj dhe u tregua një gjë të vogël. Po, po. Ti kundërpërgjigj Evropës. Ne do kemi diçka. Jo, o Azdren, Azdren, shpendi ka vetëm një koment shkurtër, pastaj fjala është e jotja. Një koment shkurtër është vetëm kjo. Zgjedhjet po vinë, është shumë e logjikshme. Zgjedhjet po vinë. Kush firmon, më thënë, firma e Kurtit për asociacionin i vret gjithë kauzat 13 vjeçare, 15 vjeçare që i ka proklamuar. Edhe po ashtu si Macroni e vdes politikisht që në moshtra. Edhe sidomos ta liderët e Ballkanit nuk vinë për tigur, këta vinë për të ndjetur gjatë. Qartë. Edhe Kurti nuk ndryshon shumë nga liderat ballkanik, për mos thënë që është versioni më i shëmtuar i liderit ballkanik. Është populist i ndyr, ndërkohë që e ka pushtetin në ëndër, e shikon, e projekton vetëm me pushtet. Edhe ka përdorur sa të lloj imagjinacioni. Kështu që është thjesht as kundërpërgjigje, jam e respektoj shumë logjikën, sepse shumë logjike e guximshme ajo që tha zotria. Që është edhe një kundërpërgjigje ndaj Këshillit Evropian, deliri i Kurtit ta çon edhe këtë. Po, do të thënë këtë lloj jo mirë Këshilli i Këshillit Evropian, Evropës, Perëndimit, 49 shtete, 52 shtete. Po, qoftë edhe një shtet evropian do t'ia bëj për kuq. Edhe unë sekunde dhe Aredina jo kundërpërgjigje. Absolutisht, Aredina në e kufijet apo barrierave kundërpërgjigje ishte ajo, dhe nuk kemi pse ngjallim habi ne dan përçaset apo qendrimet që bën. Jo, tjetër Aredina nuk e ka çuar ndonjëherë kushte. Nuk e ka çuar ndonjëherë kushte. Po muri tarifat 100%. Po nuk e ka hedh, nuk e kundër përgjigje ajo. Ajo është një lloj kundër përgjigje për të treguar që shikohet se në shtetin tim bëj unë ç'të dua. Po ndërkohë ky e ka thelbin e vet parimin e rivendosjes, vetvendosjes. Po pra, po e kamufloj ndaj sa është ai socialdemokrat, apo ky tjetri është social nacionalist, kur ti ka parimet i ka sankcionuar qoftë në emër, po dhe në gjithë qasën dhe filozofinë e ti që e qonë në pozit dhe tashmë. E vetë me gjë që unë në respektoj... Në pas e komenton gjë kur të ndihë me qëndime që banë. Për vetë me gjë që unë në respektoj atë logikë... E kje prasysh për një sekund. Një sekund. Për vetë me gjë që unë në respektoj atë logikë është që unë i besoj delirit Kurtit. Pra një Sancho Pancho balkanik, që mund shkoj atje dhe të boj, po jo, më gjo pak të një tutëm. Sepse nuk mund guxoj dot Kurti, ti ata që irracional, sa ti vendosë kushte gjandarit. Nuk i vendos dot kushte gjandar. Faktikisht këto që ka vënë me Grenë ishte maja e supremacisë botërore, diplomacisë botërore. Në atë kohë. Po edhe refuzoi. Do të thotë askush nuk e tashmë anatë mund Kurtit për qëndrimet radikale që i mande, madje nga njëherë edhe jo etike në raportet personale që kishte, për atë refuzim kaq të prerë që i bëri Grenë, dërguet posaçëm të shtëpisë bardh në dialogun midis Serbisë dhe Kosovës. Po. Është ndryshe ky ka vazhduar, njëtin konsekuencë ka vazhduar edhe sot. Të edhe unë nuk jam kaq shumë dha që të bësh një lloj sjellje. Alian, ta dëgjoj komentin e shpendit. Po, po, është qartë, është qartë. Të bësh një lloj sjellje arrogante ndaj Grenellit për një mënyrë arsye në zyrën tënde është shumë e logjikshme. Edhe të bësh atë duash, të shkosh formalisht, të takosh një institucion, se Josep Borrelli bashkë me atë tjetrin nuk janë thjesht dy persona, janë përfaqësuesit e institucioni shumë të rëndësishëm të hemisferës perëndimore. Dhe t'ja shkruash të zezë mbi të bardhë, dhe t'ja shkruash amendament që unë 1, 2, 3 kam kushtet e mia dhe unë nuk dvitulem tavolinë, është kulmi i kulmit të arrogancës, ose duhet të jesh super i fuqishëm edhe ta thuash troç që unë jam agent i Rusisë ai i Kinës, ai qysh atë. Jo, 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 po duhet ta dëgjojmë Azdrenin. Faktori ndërkombëtar ai që përcakton. O Ardian, të lutem. Ardian, vet urdhë. Ardian, të lutem, ta dëgjojmë Azdrenin sepse Azdren do të ishte koment i fundit sepse kam duhet pastaj kam më pret dikush tjetër në Skype. Pa merak, dëgjoni.
Unë e penisi me një histori pak më të largët. Edhe sepse diqysh ma tërhoqi shumë vëmendjen kjo, si më thonë, kjo pozicioni jonë